Gati. Hej, bëjnë një Loro Borici për babë Vaznis dhe gol kundra Vaznis. Tani që të them, me rezultatin se mi knaqëm, as me lojën se mi knaqëm, mund të them që është nova, po nuk ishte mjaftushëm për të fitu ose për të barazu, për të marrë pikë në shkollë. Njëri... Po në futbol gjithmonë shpresa të marrë lojë, deri në minutën fundit edhe besoj e treguam me dy gola që shënuam, po prap si që thash edhe më parë, si ishte mjaftueshëm për të marrë rezultat pozitiv. Çfarë do të bëhet Teutë? Nuk e sigurisht në rendin e tjerë. Çfarë do të bëhet skuadra? S'mund të them ashtu se ne morëm rezultat pozitiv me Skënderbeun kualifikimin gjysmëfinale dhe po ashtu fituam edhe me Skënderbeun kampionat. Ne kemi marrë shumë gola, se di mendoj që është më shumë çështje për qëndrimi ose paniku se sa kualiteti, po shpresoj ta korrigjojmë ditët në vazhdim edhe në javët në vazhdim. Rubin, në pyetjen personale, rikthim me golat tek Teuta nga ana juaj. Për golat e kam shpreh gjithmonë që unë kam dëshirë të bëj sa më shumë gola, shpresoj të bëj sa më shumë. S'ti çfarë them më shumë për shifra ose për... Do të dëgjoni tek Teuta pas këtij sezoni apo keni projekte tjera? Kontratën e kam për një vit të Teuta deri në anën e vitit tjetër, se di çofim. Vllaznia në fokus. Normalisht kupat e Evropës janë objektiv, por atë thash edhe punën e kupës është rruga më e shkurtër për me arritë Evropën. Me këtë humin e sotme është e vështirë me kampionatin, po gjithsesi ka shumë ndeshje dhe shpresoj të arrijmë objektivin. Po se di, për i vit kam kontratë aty, mrapa se di, të shohim.